Pista kryesore mbi të cilën po heton prokuroria në lidhje me vrasjen e 52 vjeçarit Alfred Dedja mbetet ajo e prishjes së pazareve të drogës. Grupi hetimor beson se mes autorit 27 vjeçarit Julian Gjoshi dhe viktimës ka njohje të hershme. Nga rindërtimi paraprak i ngjarjes dhe nga dëshmitë e mbledhura, grupi hetimor ka bindjen se Alfred Dedja i është afruar Julian Gjoshit dhe ka përshëndetur atë. Por ky i fundit pa reaguar fare ka qelluar me armë tip pistolet 5 herë. Të shtënat janë shkrepur përmes xhupit pa e nxjerr fare armën. Tre plumba kanë kapur shënjestrën duke i shkaktuar vdekjen. Pas ngjarjes Julian Gjoshi është larguar me një mjet tip Benz pa lënë gjurmë. Autori është kunati të shumë kërkuarit Altin Hajri. Ky i fundit kërkohet nga policia për rrëmbimin, vrasjen dhe zhdukjen e janprengës në zonën e Kamzës 4 vite më parë. Madje në përgjimet e skajën Kroçet rezulton se në janar të 2021-shit Altin Hajri ka kërkuar ndihmë ish deputetit të PS-s Jurgis Qyrbja për të liruar kunatin e tij, Julianin, i cili ishte kapur me armë pa leje dhe në gjendje të dehur në timon. Dyshohet se viktima dhe autori janë njohur në kompleksin Golden në Shijak, në pronësitë e Hajrit, ku Dedja ka punuar si menaxher. Në këtë kompleks dyshohet jetë mbajtur peng dhe më tej të jetë vrarë 49 vjeçari janprenga.